të nxjerr që të ta pohoj. Mos më nxjerr asnjë konkluzion. Unë po përpiqem të kuptoj dhe po përpiqem të sqarohem me ty se pse të ka ardhur ty kjo situatë. Sepse ka disa momente që flasim për këtë punë. Dhe vjen ai ja plas në shesh, dhe unë bëna një pyetje, vjen tjetër ja plas në shesh, shoku jot i afërt nga jashtë. Dhe thotë se vë. Skupi më perfekt. I thotë vetë vendin ku ja ke thënë. Dhe restorantin thot ku ja ke thënë dhe mbi gjitha thot i kam pa dhe vetë. Prit, i kam pa dhe vetë. Unë jam aq i lartë sa me ditë ti çfarë thot ai. Prit, i kam pa dhe vetë. I kam pa dhe o zemra më leta që i kam pa dhe vetë, i kam pa dhe vetë dhe zë. I kam pa dhe vetë dhe zë dhe be njeriu më shtrej që ka. Po, po, tani si ta marr këtë gjë? Ndryshe nga ai, ke të drejtën të dyshosh, po ndryshe nga ai, biseda që janë bë aty, që janë biseda që janë bë aty. Unë nuk Qa bisede keni bëhat jetë u liri? Qa bisede keni Kemi hangëri darë, kemi folë për kurset, lojen, kemi folë për konkurentet, ama nuk ka qenë as i bisede në lidhje me tjetërin për këto gjona që janë hedhë. Dhe, që kur a i nuk më shpëtojnë zinxhirë dhe kishte kundërshtime mu, a i mund të lunë të këta, po donëte, të hidhë të këto shashka, për jo, zjodhi të bënte pak para finales që të liroj një vend një. Dë bashkon të forçat me Franceskën që i ka thënë një e poshtër, një e këshu jashtu, dë. Ti shkon të mbrapa, të festa, ti rrinë të si rodhe që e komentova me Rozën, duke e pa, tre, katër, të ndaj raportin ti me tëndin që Roza e di e kemi komentu të dyja bashkë, duke thënë, duke u kap në gjini, në gjini me gjërat vogla, unë them shohë që e Rozën se po flisnim për femra. U kap kotën. A e kuptonë. Qa bënë, qa përfiton ti a i nga kjo, ta themun, një, protagonizëm, dy. Po përse se bënë i me dike tjetër? Jo, dy, jam të listu, dy. Ola, do me ndekë më gjatë. Aman, skupi më perfekt, se Riolen thot e kam shoqen nga jashtë, tre, edhe më besohet, e din që jam edhe impulsive, e din që me reagime nga unë, tre. Dhe ka të kolajtë? Fakti që është pozicionu tani, është krateje dhe godet dhe Romeo. Nuk është krateje, dhe qiftin. Rjolla, nuk është krateje. Jo, po mos e futke, nuk është. Si që kam parë unë, në base jam gabim. Po je gabim se nuk është, a e put vetë, po thjesht ka respekt për mu dhe për mënyrën si kam qëndru në shpi. Aferteje. Edhe njerë, dhe gjoj e këte, mëse. Po jo, se po të licoja disa arsye. Po nuk është kjo hiqe këte. Okej, e hiqim këte dhe katërta. Po edhe dim sa është kjo, Jullë, sa e ku ka hyrë për zhjetë. Ja pra ti së më beson mu për ka gjotë, besoj unë ty për një gjë që i bënë bëjë tjetërit. Jo, të të në vedi. Të shisë s'po të kumtoj o një. Jo, po të besoj. Nuk është krateje, por tendencën që mua të më largoj nga ty, unë e kam pakur në këtë pishin, erdi dhe më tha, ribë i lojën tënde, a i po të përdur, o zëmër po nuk po më përdur, jo po duke, qa bën kur filloj, unë i mos marveshje me ty, thot, ti dhe Roza falso i jeni kunder vënd, po a ishe ti që më thetë kunder, a i kupton tendencën, se ne kuptojmë se po e bën me ne, me ty është në regull, të respekton, bje dhe akort me mendimet e tua, të ma afer kalon i mirë natën, për të shi unë e kam vënd, sa që kam arrite i kam thënë kësaj, kjo prek dalju nga shpia e dhe tullet në vena ty. Të shi. Për kjo është teknikalitet. Qa arrin tjetër? Një protagonizëm, thash, dy, jënë dinamika me impaktin, ndërri paktet më të forta në publik që është qifti. Dhe, godit Romeo në nëzjerë, bla, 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 ba, i dhe tek Heidi. Dje, kur i glathoshtë, a i do të nëzjerit e Heidi, ju ktheva. Ju me vërtet, si Heidi, si i glizëm, ju me vërtet pas këni loje të atër me njëra tjetër, një thashtë, a i kupton që apo thu, nëzorën Romeo në finali, e të dashtë ami me nëzirë këtë viktimën, ua thashë në sy, po nuk jeni prezent gjithmonë ku flasin, jullë, më besa, që atë dhe më shumë, dhe a i kini pa tendencën që sa herë bëj fjalë për të hedhë, të pak të në këtë më pohoni, sa herë bëj fjalë për diskutu, lidhin në qështje me Romeo, u Gracianu i thuja me lërë t'jemë serios e më në që, ma fërë të këtë fëtyra që gjas me qeshi kjo e duke sa të rre. Komik, duke bërë komik. Pa jo, ma. Me thonë drejten, ti... E pasë bëdhe ka stile që të qëtë të në qeshë. Jam i predispozu me të besu ty, Eriola, jam i predispozu me të besu ty, ty, pa tjetër, se nuk du që ti të dalësh keq nga kështëri. Sa do pysja pëse je i predispozuar. Sepse nuk duha që ti dalë keq, Eriola, të kjo histeria. Por që më duke një qudi e madhe, habi e madhe, akudion, jashtë gjdo lëj norme,
që të vi tjetri dhe të bëj këtë sejes, të zë dhe be. E kupton? Po kur zhytesh në pishin duhet më më mirë se u zhyt se pse sepse duhet ta bënte të besueshme se i herë tha shaka, i herë gjyra me makinë, i herë tha ja ke lëndsin, ka dhënë disa versione. Dhe gjithë bie bllokuar në box. Po. E din ku del. Jo, nuk tha gjyra makinë, tash mos e devi. Po. Tha i ka kërku, ajde dalin. Ka thos jam interesuar. Po tani ja kam lëndsin, po i kam thënë. Po, i ka shkuar, jo se kanë dalë. Po, ja kam lëndsin apo i kam shkisë. Po e ka ftu. Nëse hiqeni s'ka gjë versionet se ja pam dhe tjetra ku dalin bllok që përmendin vetë çështjen me Julin. Po, po dhe ky si të ka ftu për i gjyra me makinë, ky grop komplet. Po si do ftoj Robin për i gjyra me makinë. Vërtet se s'kan fol me ta. Çfarë lloj grop? Çaj harda. Dëgjoj pak. Ska që atyra hardi. Ska që atyra se kuptova që atyra. Qa të ka shkrujt, hajtë nga të regojtë. Po nuk më ka shkrujt mërë burri. Qa të ka thënë, qa borën si kalove? Nuk e ka shkrujt, po thot. Më kanë shkrujt shumë yje. Jo kë. Ska shkrujt asë jekë? Jo kë, mërë burë. Edhe si, vetëm të mbarin dhe të fundi. Nuk i bëj bishtio, prim këtu, se e di që të para pri unë këdo. Që më para prim kjo, më para prim kjo. Si që të nëzora të ngarkesa. Të ngarkesa? O Jul, i sekundë. Ku dalin bëllaf, është se i vila, kur ka thënë këto me Julin, kemi qesh. Po dhe kur e ka gratë janë e ka shpeqajt, o thënë, më burre fillu me qeshën, po thështë, ha, ti pse qesh, më ndonë të këshu. Ti pse qesh, e, jarët, një thënë mirë ti, hi, ha, po rrimër serios, edhe qa ka bët tjetër, i gla e tha i herë se tha ma, ka 4 ditë reshtë që të bëjt e besush me i futë edhe benë, edhe ja zë këtë qëfë, me ratë final. Po pse ky nuk pret me dal nga shtëpia Lale dhe me lan nam në publik me këtë gjë? Ha, jo protagonizmi. Taj të Beja, që ka bo Zotin. Ke Zotin, gjyre me, po. Aty situata është, jemi dhe ne në pozitë. Po pra, unë këte jam të i thonë, o njeri. Po këte mo jam të i thonë. Po nërkesa ti me ti edhe pa. Po zemra këte për i thëmë. Nërkesa jote është sepse ti e ekspresive dhe shumë emocionale dhe ti shumë ngërkohesh motër. Po, më i rozë, që atë bëjë, ata ndryshoj trupin e shpirtin ti, jo, zëra ime, absolutisht jo. Por që ky gjenë me bo Graciano, gjenë me bo Palegjo, me ty se ka të kollajt, se ti nxefësh direkt, ja e përgjithë direkt. Po, pse pra, pse më zjodhi mua, a, dalim të pyrtja e ullit. Dhe jeni shok jashtë, dhe bëjt me besushme që thotë, erjolla. Po, ku bënë bënë, që ndodhë me ne? Po, bënë, ne e veta një këtu jemi bravo, bravo, zemër ime, bravo. Këtu jemi qikë, dhe unë jam e qikë ka zënë bëdhe zotin dhe alë gjyra. Shqyqyr që me hama, shqyqyr me dhe e dyta, dhe e fundit. Po, si do qofti këtë alë diqka. Unë një karakter impulsiv dhe gjitha. Viu pak 5 ditë, se sot është dita 5, nga 24 orë, a nuk mundem dhe unë të kemë reagim. 5 ditë nga 24 orë, dhe kam gjithë të rivet e më këtu që unë si shqipja. Dhe bukra, ta mbaj këtu linjën të ndër, dhe bukra është se, ja ka bojë, mua betërin e pare, ka marrë me qeshme. Ja ka bo 5 ditë, është u shkallu. Dhe i thonë, e, pse të direktu se kur tha e igla për ty dhe Julin, e mure me qeshme. O vla, po dhe kjo herë në parë me qeshme mori. Me më thatë të ke... Edhe kjo herë në parë me ty. O, igla nuk e majti 5 ditë. Igla vetëm njerë, odhi si shansh, ke parë që së ndezi dhe... Edhe kjo qesh herë në parë, kurse ta një është situata që 5 ditë, o vla, i ka shku me buk me vete, ku i thonë shprejnë, se normalisht e kjo do reagoj, do shpërthej. Dhe kjo është minimum një reagimeve, po ma i vetën, mërë ju. A e rëdhën krevat? Po mja, mund të bëj një pyetje tjetër? Po, mërë sa të bëjnë. Pse së merë Graciano, tek për tek? Tek për tek, me asë qarukit bisej, mullë. O Ros, hajte dhe i herë se më duesh për dëshmitare? Si që ulemi të dyne të shi, sot në gjithësaj. Po, pa tjetër, po shifë pak. Mullë mi thonë, o vlaj dashëm, shifë pak. Qa keme mu? Po ja kam thënë 4-5 herë. Ajdo të thotë ty, unë s'kam asë i gjohë. Ky nuk shef kur qa bëj unë dhe s'më lë. Mundem. Po jo me ti si të mblonë asë i e me qëri fjeri dhe më. Po sepse po thupë se se bënë se i kam bëjë gjitha. Dhe kër reagim jotë mu më shkatron të shifë. Ajdim pëse. Ti je shumë tensioni jo dhe është për te i limitë. Sepse jetu më thënë s'ke bërë. Pide i cigare dhe do qonë. Jetu më thënë se po e kam bërë dhe këta. Këtu du më dalë. Po jo, po ma shpigoj, shifet si e bërra. U, ulla dhe i thash. Këtu, këtu, këtu. Dhe ka lejë prapë më rësion dhe në bërtit me mbrëm. Mu te grimit. Vetëm ofendime. Për qa duhet arrivo? Për qa duhet arrivo? Shnep. Opa. O Graciano, falë, a jeni ullë me asë qeru këtë gjohë vetëm ju të dy? Tentova, dje. Një sekund, a jeni ullë me asë qeru këtë gjohë vetëm ju të dy? Pa pranin asë kërkujt asë Julia, asë Romeo, asë Rozë? Dje ullëm, i thash, edhe bashdojnë të thash, edhe pyta mi qëtësi më të madhe.
Unë të pytëm e qëtë. Pa thënë pjesën e banjos, që për shenjën edhe për atë që ka thënë, i thash, jene kotë, lutëm, i thash, nuk ka si gjithë keshë. No. A ditë që duke sëqaru ju, jo këte, duke me sëqaru një gjithë tjetër. Së ke bëtër. Ska. Për mendimin tim, ju du të mund me sëqaru, sepse, shiko, shisha pike kritike është kjo gjëja. Kjo thot nuk eksiston kjo histori. Prit me një sekund. Kjo thot nuk eksiston. Ti nga nga tjetër vjen dhe nëzirë një gjë këtu dhe bënd dhe be. E ma për 5 dit iste 4 euro. Prit me lena të se ma betë kotë, si për 5 dit majmë edhe pse kamra është shtremë. Se kamaj për iste. Ju lutëm. Kjo beja në fut gjithve në mendim. Beja që bënd ti për këtë gjo, që bënd e dje, për gjiren, për zotin e tira tira, edhe rozën dhe mu dhe ti në vej pik pytje. Se beja është be. A, shu. Tani, kjo thot nuk eksiston kjo histori. Ti ke bo be. Tashi, pse suleni me sëqaru këtë gjo? Sepse kjo du të pysi ti që ke bo be. Pse ma bo në këte? Dhe ti që se pranon, pse ma bo në këte? Unë ja kam thënë 4 herë, mos e bëj që këtu në shezlon. Pse do me zjarë? Dhe kjo gjoja nuk sëqarohet sy ton. Apo jo, Roz? Pa tjetër. Ka nevoj për i balafacim tujnë për zanafilën i herë. Jo për reagimin të shi.